Unë nuk duhet me pas punë me polici. Burg? Ku i mora ato pare? Keni qenë do njëherë të familja, bimi? Duhet të vendi që. Êshtë detyre çdo prindi me diqsh me komuniku me fëmijën e vetë. Që shkot e grejët? Mos i fut edhe ata në punë të duhet pista. Nuk shkon jeta me rena. Kush ka vjell këtu? Shkë zëngjim është të femë, Bart. Shrele gujën. Njerës si ti qesin rrugë ata që ka nevoj për një strej, edhe prodhojnë kriminel. Bon moment.